Сега следен, еден кумановец, така правиме, мешаме малце кумановци во екзил. Кој кумановар, но кош на екзил, ми поваш на Шпешер, на Шкуп, на Пунта Прговшна, појо. Вашиот драг сограѓанин, ете, кажа публиката, но јас ке кажам погласно, Арсен Јанузи! Мин брама Куманов, мин брама Ликов дhe nga dhe që kini arë sonte në koncertin multimedial të Shoqatës Civil, Shoqatës për Liri. Unë e kam derin së bashku me emocionet kuptohet të recitoj një poezi që me zise e shkrujta para një 2-3 netove. Titulohet Autobuzi. Автобузи, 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 йобре, се прапе, кркой фолия, прапе пас на гоп, кркой фолия, таш му филай. Он и лир. Он. А я му он и лир. Кьо на граматик, аш пюетье. Промесу это тьер, аш прджидже. Është përgjigja e fillimit të ndryshimit, e ndryshimit drejt lirisë. E liria, liria, liria është si shëndeti, dëshirohet nga të gjithë, por zbatohet nga pak kush. Po ti, ti, a je i lirë? Prit, mos u ngut. Mos jep përgjigje me njëherë. Para prakisht më trego a ke frikë. Po e përsëris edhe njëherë. Para prakisht më trego a ke frikë. Përgjigja jote se a ke frikë më bënd të kuptoj se a je i lirë. As për këtë mos u përgjigjë. Prit. Para prakisht dua të të pyes se a njëh vetën dhe ata që të rrethojnë. Kjo përgjigje do të nëndihmon të të dyve. Për të kuptuar se a ke frikë. Pastaj, pastaj, për të kuptuar se a je i lirë. Po a i dhe ajo, a janë të lirë? Po, me kush që të kenë si shëndetin. Po, me kush që të mos kenë frikë. Dhe po, me kush që të njohin vetën. E a i, apo ajo që ka lirin si shëndetin, nuk ka më frikë dhe përfundimisht e një vetën, dhe përfundimisht i një edhe të tjerët, dhe përfundimisht e partë këtë edhe të ti dhe të unë. Falënderit shumë, falënderit, kalofshim bukur.